Një sasi për 100 gram tritolu vendos rreth orës 4:30 minuta të mëngjesit të së martës në lokalin e marrë me qira nga Armand Xhaferaj, në rrugën Sali Butka në Tiranë. Nga shpërthimi pati dëme të konsiderueshme materiale në lokal, për shkak se fasada e xhamit u shkatërrua plotësisht. Dëmtime patën edhe dy biznese ngjitur me lokalin e Armand Xhaferaj. Grupi hetimor ka marrë në pyetje 40 vjeçarin, i cili deri më tani nuk ka rezultuar të ketë precedencë të mërpashme penale. Megjithatë, nga deklaratat e tij paraprake nuk është bërë e mundur të hidhet dritë mbi shkakun e vendosjes së tritolit në biznesin e tij. Në pyetje është marrë edhe roja i parkimit privat përballë lokalit në rrugën Sali Butka, për shkak se ka qenë në punë gjatë momentit kur ndodhi shpërthimi, por edhe ai në deklaratat paraprake është shprehur se nuk e ka parë autorin. Policia ka sekuestruar disa pamje filmike në rrugën Sali Butka për të rënë në gjurmë të autorëve, ndërsa biznesi 40 vjeçarit nuk ishte i paisur me kamera sigurie. Grupi hetimor po punon mbi të shkuara në Armand Xhaferajt, si dhe nëse ka pasur konflikte të hapura kohët e fundit, që mund të ketë sjellë edhe vendosjen e lëndës eksplozive në biznesin e tij.